realitetin duhet ta shikojmë në drejt syrit, edhe realitetin duhet ta shikojmë edhe perspektivën, ta shikojmë përsëri në drejt syrit me atë që do të ndodhi, jo me atë që inshallah bëhet ender, edhe domethënë që të fitojë una kjo ender. Tani problemi është që ky grupim, sido që të vijë puna deri në zgjedhjet e 2025-s, këta nuk arrin dot të formësohen edhe të marrin siglën, edhe vulën, nuk e marrin dot. Sa është duke qef. Dhe nuk e marrin dot sepse vet procedura. Nuk arrin si vula. Edhe një herë, vet procedura. More flas për Partinë Demokratike. Partia Demokratike do jetë tjetër. Se keni vendosur ju dhe është tjetër. Nuk ka rëndësi. Ajo legjoria. Dhe këta tani do bëjnë parti të re. Këta tani do bëjnë parti ose një grupim të ri. Dakor, na intereson kush do bëjë një grupim të ri. Dhe ky grupim i ri thelbin e ka foltoren. Mos harroni një gjë, nuk është çështje emri, është vetëm çështje. Edhe sikur të ngjallet Navarri John Kennedy dhe ta marrë ai, domethënë të vijë ai sa ka, domethënë në atë ditë që mori presidencën në Amerikë, të vijë edhe të futet te ky grupim, të jeni të bindur që është i humbur 1%. Jo, pse? Sepse terreni është i infektuar jashtëzakonisht rënd me krim, me korrupsion, me gjëra nga më të zezat që kanë parë shqiptarët të 30 vjet, dhe kurrën e kurrës nuk kanë besim ata që cili do që të dalin prej tyre, do të bëj ndryshimin, sepse në të gjitha anët janë të rrethuar me të tillë. Tani problemi është, të tillë ka edhe Partia Socialiste. Problemi është dualën disa qytetarë atje sot në shesh. Po dualën shumë qytetarë atje në shesh. Tani miku i mirë i gjithë shqiptarëve, dhe jam i bindur që tërë kemi respekt madh për te, Plumb Kulla, pena e artë, e artit, e regjisë, e publicitetit, e humorit, e gjithave në Shqipëri, publicisti jashtëzakonshëm, më tha një dy gjëra të vogla, edhe për protestën e sotme. E para më tha, nuk kuptova një gjë, tha. Simbolika, tha, ishte 20 shkurti. Po pse nuk vajtën atje tek monumenti kur ka nostalgji dhe ta bërin atje protestën për edhe kryeministria? E para, tha. Se kemi diktatorin e ri. E dyta, pash popull, tha, të varfër, por protestën, tha, e udhëhiqrin oligarkët, e udhëhiqrin nga më të pasurit, dhe të pasurit, do më dhe nishë udhëhiqësit e saj. Kush ishë udhëhiqës, tha, shi e shtojun. Udhëhiqësi protestës ishë Flamur Noka, i cili përveç asaj që e imitoj Saliun që t'ja marri detyrën, por e ka pas qafe se është subjekt i spak edhe për vilën atje të Gjirit Lalizit, dhe që ja tha bardhi, ja ka thënë bardhi botërisht atia, që na kush e ka marrë, ja tha dhe emrin e ati oligarku që ja ka dhenë dhe për çfarë arsye ka dhenë, ja tha bardhi edhe problemin e pastrimit parave që ka bërë këtu tek liqeni këtu i asaj, edhe ka një katë tëra. Ato i thoni ju, ato i thoni ju. Me 134.000 euro kur bërë 1 milion euro. Ato i thoni ju. Dhe ja tha bardhi edhe atët pasaportave 50 milion euro kur ishte minister i brendshëm dhe ka pas qafe se shumë spak. 50 milion euro. Edhe pra dhe 50 milion euro. Apo 500 milion. Por nuk luet a i më kote godet. Dhe E dyta, ishte një tjetër oligarke atje, ishte Albana Vokshi, e cila vetëm këtu të kjo kulla e Shqipëria sot, ka 23% të gjithasaj kulle, do më thënë rrëth 20 milion i ka vetëm ajo euro aty, dhe e kanë vjedhur shtetit, gjoja e ka marrë një privat, për ka ajo aman, por aman, shqiptarët e din që po kjo Albana Vokshi, me motrën e vetë, kishë atje në kryeministri të Saliut, atje, i dha naftën, e mori naftën ajo, mori edhe Balshin, mori edhe Cakranin, mori edhe Patosin, vendburimet e Patosit, dhe i shfrytëzojnë ata, kanë bërë miliona, dhe ajo dele dhe ullërin atje. Dion, po ullëriti edhe, se thamë për Erisëne, për edhe Erisa, që ulriti sot, që dërguan Erisa e di vetë që mbron atje. Mbron ato të baba i të vetë, i di qarë, që ka ndodhur me baban e vetë, për mos ja thënë unë këtu, se kam shumë për t'i thënë, edhe që i di dhe spak në këto. Pra, ata që dalin atje, nuk duan thjesht dhe vetëm të marrin detyrën e liderit, por duan të mbrojnë edhe krimet e tyre që kanë. Dhe në këtë klim, pra, në këtë klim, kushdo që të vendoset, edhe Bjankoa e jo unë, e kam parasysh shumë mirë, e është me të vërtet këshu si thonë ju, si juristet tjera, por që në momentin
që vajti të shëpëkeja e Ilirmetës, dhe kur e di që ajo u krijosi shëpëke për të grabitur e për të vjedhur, edhe vajti e mos merrte një mandat të dytë në Ilirmeta që të bënte pazare me Edi Ramën, dhe me që nuk e marr e mori ngjecsi atje, nuk votojnë shqiptarët. Ta duan kryeministri, ta duan Zamir Manen. Po pse duan? Pse jo? Duan Zamir Manen. Dhe Zamir Manen e duan se thon, do kërkoj dhe ndim Zamir Manja, edhe nga Bezgjet Pacoli, edhe nga disa oligark tjertë Kosovës, edhe nga disa këtu kastratra me shoket tjertë të ndimojnë, edhe të blej Shqiprin edhe votat e Shqiptarve. Po është një formë. Por Shqipria dhe Shqiptarët ka një gjë, që ata që blihen dhe që shiten me të vërtet, janë maksimumi 5%. Të tjerët janë të tilë që të marin leket e të verhun të kutje votimit. Për rjedhoj, kjo foltorja është dështuar 1000% dhe mandatin e 4 do të gëzoj Edi Rama derisa Shqipria të bëhet me opozit. Qa do të ndodhi me Partinë Demokratike dhe Lulëzim Bashës? Po diti, dhe jam i bindur që po e mëson dikush, që të bashkohet me këto forcat e reja, do bëhet një forcë serioze dhe kjo forcë serioze do ndaj pushtetin me Partinë Socialiste. Okej, fjalë fjalën e fundit bashkë me që keni ardhur kemi ardhur në fund. I shikoj që sot janë të mërzitur, i mirë kuptoj për mënyrën se si kanë bërë analizat dhe kanë diskutuar, nuk kishin këtë pritshmëri, mendonin dhe prisnin se sot do të ishte pak njerëz në shesh, do braktisej opozita, ku shikojnë qindra mira qytetar plot shpresë dhe besim tek Partia Demokratike, nuk prisi asnjë gjë. Pritshmërin u tha, u ka thënë plum kulla me një barsalet po deshë ua lexoj. Dhe do të kamarie, kamarieri tha ai, ky është vetëm fillimi. E mbaro vetëm fillimi. E po e them, me të kot dy fjalë po e mbyll. Meqë është, meqë është kamarie, kamarie tha. Plum kulla. Kamarieri tha ai, ky bifteku që më ke prur tha, e shumë i vogël tha. Ç'a drejtë ka ndodhur? I tha kamarieri, të lutem tha, nuk po e shikon mirë tha. Bifteku që të kam dhënë gjithmonë është tha, po sot është pjata e madhe tha. E të duket e vogël tyja. Kjo është për ty në fakt.